situata, temi, emergjensës në sektorin energjetikës ka filluar jo tashmë, ka filluar që në muajt tetor, ku patëm shtator tetor, ku patëm rritje eksponenciale të çmimeve në bursë dhe ne dim që ajo është një periudhë gjithmonë që Shqipëria importon, tremujori i fundit i vitit është gjithmonë ku importi kalon prodhimin dhe kjo pat një impakt në financat e operatorit shpërndarjes energjisë elektrike, sepse deri në fund vitit ishte operatori i energjisë elektrike, OSHE Group që ishte përgjegjës për importin e energjisë dhe kjo impaktoi, themi, në ndërprerjen e investimeve për të katrin vit rallëzi, ku nga 2017-a, për jashtim bënd diku, deri diku 2018-a, operatori shpërndarjes energjisë elektrike është detyruar që të ndërpres investimet në infrastrukturë, në rekuperimin e humbjeve apo në infrastrukturat të reja, për të përballuar importin e energjisë dhe për mos impaktuar abonentët familjar apo jo familjar në tarifë, si në furnizimin me energji elektrike, ashtu dhe në tarifën. Ky impakt ka qenë i llogaritur deri në fund të nëntorit rreth 150 milion euro investime të munguara për operatorin e shpërndarjes energjisë elektrike, të cilat kanë kaluar nga parashikimi që ishin për investime, kanë kaluar për blerjen e energjisë elektrike. Megjithatë, këtë impakt asnjëherë nuk është transmetuar kjo kosto tek abonentët familjar apo biznes, por e ka mbajtur operatori dhe qeveria e ka mbajtur këtë lloj kosto, siç vazhdon ta mbajë edhe në ditët e sotme, sepse ne e dimë që edhe enti rregullator është prezant dhe është ndjeni që çmimi tarifa 9.5 lek që paguajnë familjarët është subvencionuar nga është tarifë subvencionuar. Tani edhe biznesi i mesëm që ju e përmendët më parë, i cili paguan rreth më pak se 19 lek kilovatin, përsëri është tarifë subvencionuar sepse çmimet ne e dim ato që janë kanë ngërcyer në tregun botror. Pe gjitha të, operatori shpëndarës energjisë elektrike vazhdon të qëndroj targeteve që ka vendosur, si për vitin 2021 që i realizoj, ashtu dhe në vitin 2022, ne jemi, si dy mujor, jemi në nivelin e 24% të humbjeve, program, parashikimi dhe targeti ynë, edhe në funksion të vendimit të Këshillit të Ministrave që është marrë, është që ne do jemi në nivelin e 19%, dëshira është jemi dhe më shumë, por ka një kurb e cila në nivellet e para, kur ne ishim mbi 37 apo 40%, humbjet ishin më të thjeshta për të ulur, se i kishim vetëm zërin peshën kryesore zinin në humbjet jo teknike. Tani, ne kemi një nivel, vetëm niveli humbjeve teknike, që është në raport, ka një raport caktuar me nivelin humbjeve teknike, logaritet dhe nga studime, jo vetëm joni, po edhe i VFC-s kompanisë paguar nga KFV-ja Gjermane, është në nivelin e 15%. Dhe kjo ka një raport me nivelin e humbjeve teknike. Tani, ne kemi një logaritje që për 1% humbje teknike, ne duhet investojmë rreth 50 milion euro. Dhe pastaj këto shoqërojnë edhe nivelin e humbjeve teknike që ulen. Sepse kemi dëgjuar disa herë këtë historinë që jo nuk janë ulur nga persona jo kompetent që i referohen humbjeve teknike, jo duhet të ishin 6%, jo duhet të ishin kaq %. Ka një shifër që, si që përmënda, për 1% humbje teknike duhet investohen 50-55 milion euro. Dhe këto janë të kalkuluar jo nga operatori shpëndarës e energjisë elektrike vetëm, por dhe nga konsulencët ndërkombëtar që kanë asistuar operatorin energjisë elektrike. Përsa i përket treguzve të tjerë, kompania vazhdon të ketë ritmin e knajshëm, përsa i përket arktimeve. Dy muajt e partë vitit janë muaj specifik përsa i përket nivelit arktimeve, sepse pastaj përmisohen, gjithmonë janari dhe shkurti janë më tullet, për ne jemi në nivelin, për kategorin familjar jemi në nivelin 92%, dhe pak a shumë në të njëti nivelin, bi 92% jemi në sektorin e biznesit. Problem përbëjnë muajt e partë vitit buxhetorët dhe jo buxhetorët, se kanë ato problemet e hapjes që bëhet aktiv buxheti, por tani jemi duke i rekuperuar. Ka përbëjnë një problematik që vjet re për herë parë në këtë vit, është me biznesin të cilët i ndryshoi tarifa nga 11-12.4 lek në 18 lek. Përsa i përket kontrolleve, që në muajnë tetor ne kemi bërë një rifreskim në shtetin tuaj dhe të ministrit të brëndshëm të grupeve me policinë e shtetit. Kemi proceduar disa herë me shkelësit e ligjit dhe kemi një inventar të sakt ditor për gjithë shkelësit. Kemi konstatuar dhe rastet të përdorimit të energjisë elektrike për
aktivitete jo të lishme si që janë bim narkotike apo për kriptomonedat, të cilat kanë qenë të denoncuara dhe nga vetë punojësit operatorisht për ndarës e energjisë elektrike. Një fakt tjetër që dua të përmend është që me lëvizjen e fundit që u bë nga Ministria e Qeveria, ku operatori shpëndarës e energjisë elektrike u çlirua nga impenjimi për të garantuar importin e energjisë elektrike në treg në momentet kur keshë nuk e garanton, i çlirohet operatori shpëndarës e energjisë elektrike nga cikleti i investimeve, sepse janë shumë të rëndësishme, që ne vërtet duhet të garantojmë furnizim e energjisë elektrike, por duhet garantojmë dhe investime, sepse rrjeti vetëm për të mirëmbajtur, ka një shifër caktuar, që është rreth 40 milion euro, vetëm mirëmbajtje në gjendjen aktuale. Ne kemi disa projekte për të vazhduar investimet, si që janë në gjithë zonën turistike bregdetare, ku i japim input e ekonomisë shqiptare në sektorin e turizmit. Kemi projekte që do t'i vazhdojmë në Velipoj, në Shëngjin, në jugun e Shqipërisë. Sigurisht do t'jemi më të mbledhur në përsa i përket investime, por nuk do t'i lëmë bazdora investimet e nevojshme për të suportuar ekonomin dhe zhvillimin e vendit.